Disa kura natyrale që funksionojnë njësoj sikur ta kishit mjeku në shtëpi, ju jep zgjidhje për shumë sëmundje që mund të vuani. Zgjidhja kundër disa problemeve të vogla me lëkurën, tretjen, qarkullimin e gjakut, dhëmbët, apo dhe problemet të tjera, gjende në disa kura natyrale tepër të thjeshta dhe funksionale. Kurat që do t'ju vinë në ndihmë njësoj sikur ta kishit mjeku në shtëpi. Kundër të përzierave. Zjejeni gjingjerfilin në ujë, kullojeni dhe më pas hidheni ujë në tabakanë e akullit të cilët duhet ta mbani në ngrirje. Kubikët e ngrirë të lëngut të gjingjerfilit ju mund t'i përdorni gjatë ditës ose sa herë që të keni të përziera. Kundër lemzës. Nëse ju kap lemza, hani një ose dy lugë çaj me sheqer. Kokrizat e ti qetësoj nervat e irrituar që shkaktojnë kontraktimin e diafragmës. Kundër kollës, çokolata e zezë përmban një substancë ideale që largon kollën. Nëse kolla ju kap edhe gjatë natës, përzjeni dy lugë çaj me mjaltë të tretur në pak ujë me një kapsul 500 mg vitamine C. Kundër temperaturës, çaji blinit mban në kontroll temperaturën dhe zgjeron enët e gjakut duke stimuluar kështu dirësitjen. Pini 3 deri në 4 filxhan me çaj në ditë. Kundër djegjes, gjeli aloe veras është kura numër 1 kundër të djegurave. Ky gjel krijon një shtres të dytë në lëkur duke minimizuar impaktin e djegjes. Era keqe e këmbëve. Nëse ju vuani nga ky problem, bajni këmbët të zhytura në një trecir prej 2 filxhan uthull dhe 3 filxhan me ujë për të eliminuar erën e keqe. Ju mund t'i bëni banj këmbëve me çaj jeshil për 30 minuta. Substancat e çajit shkatrojnë bakteret që nxisin erën e keqe. E ftohura. Përzjeni lëngun e një gjysmë limoni dhe një lugë çaj me mjalt në ujë të nxehtë. Çajin mund ta pini 2 dhe 3 herë në ditë për të shkurtuar kozgjatjen e të ftohurës. Era keqe e gojës. Bëni gargar me ujë dhe lëng limoni dhe më pas hani kos shtëpie që përmban baktere të mira, të njohura si probiotik. Ky kombinim neutralizon erën e keqe të gojës për 12 deri në 24 orë. Plasaritja e buzëve. Nëse ju janë çar buzët, lyeni ato 2 ose 3 herë në ditë me vaj ulliri. Disa studime sugjerojnë, nëse lyeni trupin me vaj ulliri ekstra të virgjër pas ekspozimit në diell, mund të parandaloni kancerin e lëkurës.